Këngëtari i njohur shqiptar merr çmimin e rëndësishëm në MTV Emma Awards. John Muharremaj, i njohur me emrin e artit Johnny Stiers, është vlerësuar me çmimin artisti më i mirë zviceran në MTV Emma Awards. Evenimenti po mbahet mbrëmjen e sotme në Budapest të Hungarisë, pjesë të cilit është dhe artistja shqiptare Rita Ora. Lajmin e bëri me dije vetë këngëtare i shqiptar në një postim në Instagram, ku shpreh falënderime për fansa që e kanë votuar për të. Pa ju, do qëndroja në shtëpi, ndaj faleminderit për gjithçka, ka shkruar këngëtari.